Sepse patjetër që do doja të ndalesha te Gjidhanja, por me që jemi këtu, po ndalem te kjo pjesë për të vazhduar pastaj te ditët e para të foshnjës, te Gjidhanja dhe stimulimi që sa po e shpjegut. Shumë nona të reja, pa dosh me e gjyku, hjekin dorë prej gjidhanjes, sepse ndoshta edhe rrethi, duke i thonë që po të qanë, sepse nuk është duke u ngopur, nuk i mjaftu shumë qumsht, nuk e ki qumshtin e mirë, do të ka thonë versione raste. të tilla. Po, versione të tilla ka shumë. Tash ne i tregojmë nanave se për të mirat e gjidhanjes dhe përfitimet që i ka beba prej gjidhanjes. Mirë po, ka, do më thonë, disa nana Hekin të dorë. reja që nuk mund t'i bindim, tash ajo mbetet, do më thonë, në përgjegjësinë e saj. Edhe ajo vendos që nuk du me dhonë me gji, e tjera, ne nuk Jo, kemi ajo atë është- çka bëjmë. Po, në raste të tjera, kur një nanë